Bon. Po vazhdojmë seancën, të nderuar deputet, ju lutem zini vendet. Jemi në pikën e 7 pra të seancës, që është shqyrtimi i rekomandimeve të Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike lidhur me raportin e auditimit performancës që quhet procesi i licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore e industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari. Të nderuar deputet, ju njoftoj se Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike ka shqyrtuar raportin e auditimit performancës i cili quhet procesi licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore e industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari dhe kuvendit ja ka propozuar miratimin e rekomandimeve. Me këtë rast, eftoj nën kryetaren e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, zonjën Arta Bajralia, që të paraqes dhe të arsyetoj rekomandimet e Komisionit. Zonja Bajralia e ka fjallën. Faleminderit kryetar, të dashur qytetar. Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike, në bazë të nenit 62 dhe shtojtës nr. 2.13 të rregullorës së kuvendit, në mbledhjen e mbajtur me 18.5.2021 dhe 8.6.2021 ka shqyrtuar raportin auditimit të performancës, procesi i licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore e industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari dhe ka vendosur që të paraqes këto rekomandime. Të miratohen rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrje të financave publike të dala nga shqyrtimi i raportit auditimit të performancës, procesi i licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari. Kuvendi i Kosovës të themeloj Komision Hetimor që të hetohen të gjitha licencat dhe lejet për hulumtim dhe lejet për shfrytëzim të dhëna nga KPMM-ja, Ministria e Ekonomisë dhe Ambientit dhe KPMM-ja të marrin veprimet e nevojshme që të krijohet një database për monitorimin e licencave dhe lejeve për hulumtim dhe shfrytëzim, të krijohet një listë e zezë për operatorë ekonomik të cilët nuk i përmbahen kushteve dhe kritereve të shfrytëzimit, të mos bëhet dhënia e licencës ose vazhdimi i saj pa kompletimin e të gjithë dokumentacionit të nevojshëm, programi cilësor për rehabilitim e të tjera. Në bazë të nenit 138, paragrafit 2 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe në bazë të ligjit nr. 05L055, për auditorin e përgjithshëm dhe zyrën kombëtare të auditimit të Republikës së Kosovës, auditori i përgjithshëm ka audituar dhe po ashtu ka dorëzuar në kuvend raportin auditimit të performancës, procesi licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari. Ky raport i auditimit të performancës është realizuar për të vlerësuar nëse procesi i dhënjes së licencave dhe lejeve për aktivitete minerare është funksional dhe nëse institucionet publike koordinojnë aktivitetet e tyre për mbrojtjen e mjedisit nga kjo veprimtari. Objektive këti auditimi ka qenë sa është procesi i dhënjes e licencave në koordinim me institucionet e tjera publike për të ruajtur mjedisin nga kjo veprimtari. Në nivel qëndror, subjekt auditimi ishin Ministria e Ekonomisë dhe Ambientit dhe në nivel lokal, inspektorët e komunës të Pejës dhe Malisheves. Procesi i dhënjes e licencave dhe lejeve për aktivitetet të veçanta nga Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale nuk ka ofruar siguri të mjaftueshme se plusohen të gjitha kriteret gjatë licencimit të operatorve ekonomik, nuk ka koordinim me spalve në aspektin e mbrojtjes e mjedisit, mungon programi i rehabilitimit dhe vazhdimi licencave është bërë në munges të rikultivimit të zonave ku janë shfrytëzuar mineralet. Po ashtu edhe nga inspektimet nga Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale janë përcjell me mangësi në zbatimin e dispozitave ndëshkuese dhe në monitorimin e operuesve ilegal në teren.
Në anën tjetër, Ministria e Ekonomisë dhe Ambientit nuk ka bërë mjaftueshëm që të kujdeset për shfrytëzim strategjik të mineraleve ndërtimore në vend dhe i mungon koordinimi me institucionet përgjegjëse. Ndërsa, procesi për dhënien e pëlqimeve dhe lejeve mjedisore nga Ministria e Ekonomisë dhe Ambientit është përcjellë me disa mangësi në monitorimin e kushteve në pëlqimet mjedisore, vlefshmërinë e pëlqimeve mjedisore dhe procesin e dhënies së lejeve mjedisore. Monitorimi i mbrojtjes së mjedisit nga Ministria e Ekonomisë dhe Ambientit nuk është funksional sa duhet dhe inspektimet e shfrytëzuesve të mineraleve përcjellet me dobësi në zbatimin e dispozitave ndëshkuese. Raporti i auditimit thotë që institucionet përkatëse nuk kanë bërë punë të mjaftueshme për të ruajtur ambientin nga operatorët ekonomik. ZKA-ja ka vërejtër se nuk ka harmonizim rreth shtrirjes e mineraleve në vend dhe shtrirjes e operatorëve ekonomik. Licencat dhe lejet janë dhënë pa ndonjë prioritizim në tërë territorin e vendit. KPMM-ja ka licencuar 188 operator ekonomik për shkëmbenjet e fort, ndërsa ka licencuar 14 kompani për materiale ndërtimor industriale në për komunat të ndryshme. Gjendja në teren tregon që nuk ka mbrojtje të ambientit nga operatorët ekonomik. Infrastruktura ligjore e KPMM-s mundson dhënien e licencës me pëlqim të Ministrisë së Ambientit. Gjatë viteve 2018 dhe 2019, vetëm një operator ka pasur planifikim për ruajtjen e ambientit. KPMM-ja nuk e ka praktikuar plotësimin e këtij kriteri dhe nuk ka bërë asgjë për ta ndalur këtë dukuri. Inspektorati i Ministrisë së Ambientit është audituar nga ZKA-ja. Në 17 mostra për licencat të dhëna për operatorët ekonomik, 14 prej tyre janë dhënë pa leje mjedisore, madje nuk kanë as pëlqim mjedisor, gjithashtu kanë pasur shumë dëme të bëra ndaj natyrës. Ka munguar marrja e vendimeve të duhura, nuk ka koordinim në mes të institucioneve rreth priardhjes e mineraleve, përpunimit të tëre të operatorve ekonomik. Prandaj, ne si komision, kërkojmë dhe iftojmë deputatët që t'i votojnë këto rekomandimet të cilat kanë dalin nga komisioni jonë. Faleminderit shumë. Tash është rada e grupe parlamentare. Në emër të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, fjallën e ka deputeti Enver Haliti. Faleminderit, të nderuar kryetar, nderuar kolegë. Sot pra kemi shqyrtimin e raportit të auditimit të performancës për Komisionin e Pavarur për Minjera dhe Minerale, ku Komisioni për Mbikëqyrjen e Financave Publike ka dhënë disa rekomandime që i prezentoj para jush nën kryetarja parë e Komisionit, zonja Bajraliu, ku kanë marrë mbështetjen e Komisionit për Mbikëqyrjen e Financave Publike. Subjekti këtij auditimi kanë qenë Komisioni i Pavarur për Media dhe Minerale dhe gjithashtu edhe Ministria e Planifikimit Hapësinor dhe Mjedisit. Gjithashtu si pilot projekte janë marrë edhe Komuna e Malisheves dhe Komuna e Pejes. Në bazë të rezultateve të auditimit, zyra kombëtare e auditimit tregon që institucionet përgjegjëse nuk kanë arritur të bëjnë mjaftueshëm për të mbrojtur ambientin nga operatorët ilegal, gjatë zhvillimit të aktivitetit minerar duke mundësuar që këta operatorë të operojnë pa zbatuar kriteret dhe pa ofruar siguri në teren ku veprojnë. Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale pas licencimit të operatorëve për shfrytëzim të mineraleve ndërtimore dhe industriale, përmes inspektoratit të saj, ka për obligim që të përcjellë zbatimin e planit të punës së bartësit të licencës. E po ashtu, Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale, në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Agjencionin Pyjor të Kosovës, kujdesen për rikultivimin dhe rivitalizimin e sipërfaqeve së tokës së shfrytzuar. Në anën tjetër, Ministria e Mjedisit, përmes mekanizmave inspektuese, kujdeset për përcjelljen dhe inspektimin e aktiviteteve të shfrytzuesit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore dhe industriale nga barësit të lejeve mjedisore, duke u siguruar nëse shkaktojnë ndotje të mjedisit për te normave të lejuara. Sa i përket shfrytëzimit të mineraleve ndërtimore dhe industriale në 4 vitet e fundit, është dyfishuar numri i licencave për gurthyes, krahas rritjes së kërkesës për ndërtimin e autostradave dhe kërkesave tjera për ndërtim.
Zyra kombëtare e auditimit kanë vërejtër se nuk ka harmonizim në mes të institucioneve dhe nuk ka harmonizim mes shtrirjes e mineralëve ndërtimore në vend dhe dhënjes e licencave dhe lejeve për aktivitetet të veçanta. Komisioni pavarur për minerat dhe mineralet nuk ka një koordinim me Ministrinë e Mjedisit si hartuese dhe përgjegjëse e strategjisë minerare dhe lidhur me këtë, Komisioni pavarur për minerat mineralet në fillim të vitit 2019 ka rekomanduar Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit që të ketë një prioritizim dhe të ndërpritet shfrytëzimi i shkëmbeve të fort në vend për një periudhë të caktuar. Jemi të lumtur që ditëve të fundit Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, gjithsesi Ministri Liburnaliu ka nxjerrur një vendim për moratorium për pezullimin e licencave, dhënien e licencave dhe gjithashtu ato licenca që janë pëlqimet mjedisore realisht që janë në proces që të ndërpritet për një periudhë 2 vjeçare derisa të hetohen të gjitha pëlqimet që janë lëshuar deri më tani dhe të shohin se sa këta operatori kanë respektuar kushtet si pas ligjeve dhe rregulloreve në fuqi. Licencat dhe lejet gjatë viteve të fundit, 2018 dhe 2019, janë dhënë në të gjitha pjesët e territorit të vendit, pa ndonjë prioritizim në shfrytëzimin si pas strategjisë. Infrastruktura ligjore KPMM-s mundëson dhënjën e licencës dhe lejes për shfrytëzim vetëm me pëlqim mjedisor, të lëshuar nga Ministria Mjedisit. Pas dhënjës e licencës, Komisioni Pavarur nuk i përcjell operatorët ekonomik nëse pajisen me leje mjedisore para se të fillojnë punën apo gjatë zhvillimit të aktivitetit mineral. Në anën tjetër, kurniza ligjore për mbrojtjen e ambientit parashet dhe plotësimin e kriteret për leje mjedisore para fillimit të aktivitetit mineral, mirë po ky komision konsideron se është përgjegjëse Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, e cila do të bëjë zbatimin e këtij kriteri pas ajo i lëshon lejet mjedisore. Si rezultat i këtij mos koordinimi lidhur me pajisjen e operatorëve me leje mjedisore, kjo shfaq mangësi në proces, pasi mungesa e lejes mjedisore tregon se operatorët ekonomik nuk kanë plotësuar kriteret për mbrojtjen e mjedisit nga ndodhja dhe degradimi dhe nuk ofrojnë siguri gjatë zhvillimit të aktivitetit mineral. Në dosjet e aplikimit për licencat të operatorëve ekonomik në Komisionin e Pavarur për Minerat dhe Minerale për vitin 2018 dhe 2019 për aktivitetet e veçanta, auditorët kanë gjetur se në 6 raste mungon programi detajuar i riabilitimit të operatorëve ekonomik dhe do thotë ata posedojnë vetëm një përshkrim të thjeshtë të programit të riabilitimit, mirë po jo të hartuar në detaje nga ekspertët siç kërkohet edhe me ligj. Ndërsa zonat e pa rikultivuara paraqesin rrezik potencial për njerëzit dhe kafshën dhe degradojnë mjedisin në mas të madhe. Dhe me të drejtë është cilësuar se gurthyesit në Kosovë cilësohen ose rangohen dhe ndotësit më të mëndhenjë në të mjedisit në Kosovë. Zyra kombëtare e auditimit kanë analizuar punën e inspektoratit të Ministrisë së Mjedisit përmes 17 mostrave të inspektimeve të tyre ndaj operatorëve të licencuar dhe atyre që operojnë jashtë leqëm dhe kanë vërejtur se vetëm 14 operatorë janë gjetur nga inspektorati pa leje mjedisore, madje 8 prej tyre nuk kanë edhe pëlqim mjedisor. Do të thotë kanë filluar punën në formë ilegale pa u pajisur as me pëlqim mjedisor nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Përveç mungesës së lejes ose pëlqimit mjedisor, operimi i tyre është përcjell me rreziqe dhe dëme në natyrë, ku 2 operatorë nuk kanë respektuar kushtet e rrethimit të zonës ku i zhvillojnë aktivitetet siç kërkohet me standarde dhe disa prej tyre duke shkaktuar pluhur dhe zhurmë dhe mbetje të lumit të ngurtë duke i derdhur në lumin Drini i Bardhë. Në disa fshatra të Malishevës dhe Lipjanit janë dëmtuar edhe shtëpitë e banorëve nga detonime të fuqishme gjatë minimit. Gjithashtu banorët e fshatrave Gremnik, Dolc dhe Çupev të komunës e Klinës janë ankuar se i është vështirësuar jeta nga kjo veprimtari. Në anën tjetër, banorët e fshatrave Kusar, Dol, Pjetërshan, Lipovec, Raq, Moglic e komunës së Gjakovës kanë protestuar disa herë në afërsitë të shpellës së Kusarit kundër dëmtimit të pyjeve nga gurthyesit me arsyen se zona Kusar dhe Bjeshit e Pashtrikut janë zona të mbrojtura të natyrës. Inspektorati i
Komisioni të pavarur për minjera dhe minerale nuk kanë në menaxhim të duhur procesin e parandalimit të operuesve ilegal. Në përgjithësi ka munguar marrja e masave konkrete nga inspektorati për ndalimin e punimit në raste paraqitjes të rrezikut apo sekuestrimi i mineraleve apo i mjeteve në rastet e shfrytëzimit të jashtëligjshëm. Po ashtu, nuk ka një koordinim mes institucioneve për përcjelljen apo monitorimin e prejardhjes së mineraleve ndërtimore, ku kemi shumë raste kur operatorët ekonomik ilegal ndërtojnë edhe rrugë publike dhe paguan nga buxheti konsoliduar i shtetit të Kosovës. Do të thotë, kemi parë edhe çasjen e disa partive që janë të përfaqësuara në kuvend që nuk kanë qenë të pajtimit rreth rekomandimeve që kanë dalur nga Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike, ku disa prej tyre edhe kanë votuar kundër dhe është për çudi dhe vlen të theksohet fakti se edhe pse ka marrur shumicën e votave në Komisionin Parlamentar, kryetarja e komisionit nuk e ka nënshkruar raportin për dërgim në seancë plenare, me çka është një precedent që nuk besoj që duhet të përsëritet, për shkak se ne jemi Komision i Financave Publike, komisioni i themeluar nga ky kuvend, dhe qëndrimet tona personale nuk duhet të reflektohen nëse ato rekomandime i delegohen, i drejtohen kuvendit dhe seancës për vendimarje. Pa marë parasysh nëse ne kemi qëndrime individuale dhe në kundërshtim me shumicën e antarëve të komisionit. Kështu që vlen të theksohet se kryetarja e komisionit Zonja Bajrami nuk ka pranuar të nënshkruaj rekomandime dhe të dërgohet në seancë plenare edhe pse është kryetarja e komisionit dhe është votuar me shumicën e votave nga antarët e komisionit. Faleminderit shumë. Deputeti Fadel Nura flet në emër të Partisë Demokratike. Faleminderit të nderuar kryetar, koleg deputet. Me lejoni që në cilësinë e antarit Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike dhe në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës të rikonfirmoj kundërshtimin ton lidhur me këto rekomandime të cilat i adresohen KPMM-s në qëndëlidhen me auditimin e performancës nga procesi licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve, ndërtimorin industriale dhe mbrojtjen e ambientit nga kjo veprimtari. Për faktin, se në masën më të madhe të tyre nuk kanë mbështetjen e të gjeturat e auditorit raportit të auditimit të performancës, si dhe janë e kundërshtim të plot me ligjin për minjera dhe mineralin, ndërsa janë krejtësisht jo profesionalin në aspektin procedural. Shambull rekomandimin e parë. Thotë kuvendit të themeloj komision hetimor që të hetuen gjitha licencat e leje për hulumtim dhe leje për shfrytëzim. Është një rekomandim i cili nuk ka bazë në raportin e auditimit performancës, sepse raporti vën në pa kryesisht mangësit dhe problemet post licencë. Krahas mungesë e programit të rehabilitimit dhe rekultivimit vën në theksë. Problemin e mos respektimin e kriteve mjedisore të përcaktuara në licencë. Problemin e mos koordinimit të institucioneve përgjegjëse të atyre qendrore dhe lokale, mbi monitorimin e zbatimit të kriterëve të përcaktuara si pas licencës, mos aplikimin e gjobave dhe dispozitave ndëshkuse e të tjera që kryesisht dhe të cilat janë të parapara në kuadër të legislacionit në fuqi. Pra janë të gjitha të ndërlidhura me çështjet e ambientit post licencë. E përveç mungesës së bazës në të cilën thirrët ky rekomandim, po ashtu në aspektin procedural është në kundërshtim me nenin gjatë e non paragrafi 2 të regulore se kuvendit, në të cilin thuet se kuvendi me kërkesen e 1/3 të gjithë deputetve formën komisione për një qështjet e veçant, duke i përfshirë edhe qështjet hetimore, si dhe nenin 7-1 paragrafi 3 të regulore se kuvendit, që thot se hetimet parlamentare regulore me aktet e veçanta që miratohen nga kuvendi me 2/3 e votave të deputetve të praneshëm. Gjithashtu, rekomandimet e tila
të paharmonizuara e të pakoordinuara paraprakisht me Komisionin për gjecë funksional, përkatësisht Komisionin për bujqësi, pyltari, zhvillim rural, planifikim hapsinor, infrastrukturë dhe mjedis, janë në kundërshtim të plot me nenin 7.3 të regulore se kuvendit i cilë regulon autoritetin e komisioneve për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjeve, paragrafin 9 të cilit thotë se cili komision, brenda fushës e përgjësive të ti, është i autorizuar të mbikëqyrë zbatimin e ligjit nga qeveria, përkatësisht nga ministria. Komisioni për bujqësi, pyltari, zhvillim rural, planifikim hapsinor, infrastruktur dhe mjedis, i cili përveç se ka përgjësi fushveprimi si pas njënit gjatë e non paragrafi 5 të regulores e kuvendit, aj me përgjësi po trajton me angazhim problemet mjedisore e për çka ka vizituar, e po viziton legacionet të ndryshme në koordinim me Ministrinë e Linjes, duke nxjerr rekomandime të bazuara e profesionale. Pra, një rekomandim i tillë, kaq jo profesional, i pabazuar, i pakoordinuar, është vazhdim i shpërfaqjes së një mendësie të cilën tash 100 ditë po kultivon një mazhorancë e cila në mungesën e njohurive të padituris, po përpiqet të zavendësoj me numra matematikor e aritmetik. Të ndëruar koleg të kuvendit, nuk jam as personalisht e as i grup parlamentar kundër çfarë do lloj hetimi, për kundrazi i inkurajojmë iniciativat e tila, por nuk mund të bën hetime mbi bazën e ligjshmërisë, mbi zbatimin e ligjshmërisë të shkel ligjin, sepse këta gjë duhet të kuptojmë. Një praktikë e tila është kundër produktive dhe që nën funksionimin e këti kuvendit deri në abuzim. Andaj kërkoj nga kryetari i kuvendit, si përgjegj i zbatimit dhe interpretimit të regulore se këti kuvendi, të thëtë jo precedenteve të tila, për deri sa regulorja përcaktojnë qartë procedurën e iniciativave hetimore. Në gjithashtu, pa dosht me hub ko, edhe rekomandimet tjera janë në kundërshtim plot me ligjin nr. 03L-163 për minjera dhe minerale, veçanërisht me udhëzimin administrativ 02-2016 mbi për mbikëqyrjen dhe inspektimin e barzve të licencave që ushtrojnë aktivitete minerale. Prandaj, të gjitha janë publike, edhe raporti i auditimit performances, edhe legislacionit që regulon këtë fush, prandaj mund të krahasohen shumë lehtë dhe të vim në një konkluzion përbashkët se këto rekomandime janë kundërshtim me legislacionin fuqi dhe si të tila ne si grup parlamentar nuk i përkrojmë, prandaj si antari këti komisioni juftoj edhe ju deputet të nderuar në veçanti kryetarin e kuvendit ta zbatoj rregullorin e kuvendit dhe si të tila këto rekomandime të rikthehen në koordinim me komisionin për bujqësi si komision funksional përgjegjës që atë adresohen në mënyrë profesionale. Faleminderit. Tash fjallën nga Lidhja Demokratike ka shefi i grupit parlamentar, Arben Gashi. Faleminderit, i nderuar kryetar. Çështjet që u ngritën këtu kanë bënë me disa problematika. Problematika parë ka të bëjë me rujtjen e ambientit, dhe me shqetësimet e vazhdueshme të gjithë neve dhe qytetarëve të Kosovës për dëmtimet që janë bërë ambientit për një kohë gjatë, me cilat ne plotësisht pajtohemi dhe kërkojmë që ndërtohen mekanizma dhe mundësi që këto veprime dhe veprimtarit ndalohen dhe të rregullohen në mënyrë më efikase. Çështja e dytë që ka të bëjë me procedurën e vendimarrjes në komision, pra në komisionin parlamentar për mbikëqyrjen e financave publike. Problemi është se ky komision ka dalë nga fushë përveçmëtaria e vetë. Pra nuk është në fushë përveçmëtarinë e komisionit që të kërkoj komisione hetimore parlamentare. Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike mund të kërkoj informacion shtes, mund të kërkoj auditim shtes, në qofë se vrenë që ka probleme me raportimet që jënë bo, dhe po ashtu mund të i rekomandoj komisionit funksional mbikëqyrjes për fushë përveçmëtarinë e caktuar që të merret me çështje specifike. Dhe problemi i tretë, që është problem përmbajtësor, në këtë rast është
procedura e propozimit të formimit të Komisionit Hetimor Parlamentar. Në princip, ne jemi për që të formohet një Komision Hetimor Parlamentar i cili heton veprimtarin, licencat e gurthyzve, minjerave dhe mineraleve. Problemi që ndron të mënyra propozimit, dhe rekomandimi mënyrën se si është shkruar, nuk i plotëson kushtet formale juridike që të përkrahet, sepse ligji për formimin e komisioneve hetimore parlamentare në mënyrë eksplicite thot, formimi i komisionit hetimor parlamentar duhet të ketë të caktuar mënyrë specifike fush veprimtarin, kohë zgjatjen jo më të madhe se 6 muaj, buxhetin se sa kanë më shpenzu, numrin anëtarëve të komisionit dhe kryesimin e komisionit. Asnjëna prej këtyre 5 elementeve substanciale për formimin e një komisioni hetimor parlamentar nuk janë të parapara në këtë rekomandim. Pra do të ishte mirë që komisioni funksional raportues në këtë rast ta tërheqë këtë rekomandim dhe të filloj procedurën prej fillimi. Pra të filloj një procedurë të mirë fillë, cilën besoj që ne gjithë do të pajtojmë dhe do të përkrahim këtu. Është e padinitetshme dhe pandershme, kur e sheh që kryetaria e komisionit nuk është seancë, me dal dhe me akuzu se ajo nuk e ka nënshkru një rekomandim me cilin ajo nuk pajtohet. Një rekomandim me cilin nuk pajtohet dhe konsideron që është në kundërshtim me rregulloren e punës së kuvendit dhe me procedurat vendimtarëse në kuvend. Pra është e drejtë i çdo deputeti që të mos nënshkruajë diçka në cilën beson që është gabim. Për këtë arsye çdo komisioni ka edhe 2 apo 3 nënkryetarë të tjerë. Nëse ndonjëri nga nënkryetarët e tjerë vlerëson se ky rekomandim i plotëson kushtet formale juridike dhe duhet përkrahet, le ta nënshkruan. Pra, jemi në një situatë ku kemi një propozim që nuk është i plotë. Nëse ka një nismë për formimin e një komisioni hetimor parlamentar, qoftë e nismë ka 6 deputet, qoftë nismë nga një komision parlamentar, apo nismë nga 40 deputet, sepse nismë nga 40 deputet automatikisht është obligueshme bazë ligjit për komisionet hetimore parlamentare, formohet komisioni me automatizëm kur e kanë nënshkruar 40 deputet. Në këtë rast kemi nismë të padefinuar, a është nismë e komisionit parlamentar për të formuar një komision hetimor parlamentar. Cila është fushëmtaria e komisionit? Cila është kohë zgjatja? Cili është organizimi i komisionit? Pra, kemi një propozim i cili nuk i plotëson kushtet formale juridike që të përkrahet. Prandaj, do të ishte mirë që komisioni ta tërheqë këtë pikë dhe në pika tjera ne ata përkrahejmë, nëse ka 6 deputet, nëse ka komision që donë me formu një komisioni hetimor parlamentar, ose 40 deputet me automatizëm formohet komisioni hetimor parlamentar. Dhe ne jemi që të hetohet jo fushëmtari, por të bëhet në mënyrë të rregullt dhe të mos krijohen precedente të cilat mund të jenë precedente të dëmshme për demokracinë dhe mënyrën e funksionimit parlamentarizmit në Kosovë. Faleminderit. Tash fjallën nga Levizja Vetëvendosje e ka deputetja Fitore Pacolli Dalipi. Të nderuar deputet, i nderuar kryetari kuvendit, vendi ynë është i pasur me minerale të ndryshme dhe këto minerale duhet të vijnë në shërbim të zhvillimit ekonomik dhe në shërbim të përmirësimit të kushteve të jetës për gjithë qytetarët e vendit tonë. Nxjerrja dhe shfrytëzimi i mineraleve duhet të bëhet në përputhje me kriteret për mbrojtjen e midisit në mënyrë që zhvillimi ynë ekonomik të jetë i drejtë dhe i qëndrueshëm. Pasuritë tona natyrore duhet të vijnë në shërbim të përmbushjes së nevojave tona aktuale, por pa kompromituar disponueshmërinë e tyre për brezat e ardhshëm. Sektori i minierave dhe mineraleve në Republikën e Kosovës është një prej shtyllave kryesore në cilat varet mirëqenia dhe zhvillimi ekonomik i vendit tonë, prandaj ky sektor kërkon vëmendjen e veçantë shtetërore.
këtu nuk mund të mos përmend vendimin e fundit të ministrit Aliu, i cili është bëhet ministri i parë në këtë në shtetin e Kosovës që merr masat e duhura, të cilat është dashur të mirën vite më parë për të ndaluar degradimin e mjedisit. Vendimi për moratoriumin për gurthyesit e rinj dhe ato në procedurë për pëlqim mjedisor për periudhën 2 vjeçare është mënyra më e mirë që shqyrtojmë liçmërinë e aktiviteteve të gurthyesve, ndikimin e tyre në mjedis, si dhe masave që duhet të ndërmerren për rehabilitimin e tyre. Ky vendim është i jetë i duhur dhe është në përputhje me të gjeturat në teren, edhe nga Komisioni Parlamentar për mjedis, si dhe është mesazh për qytetarët, të cilët kanë ngritur gëzërin për dëmet në vendbanimet e tyre. Për 20 vjet me radhë, pasuritë tona minerale janë shfrytzuar pa kritere e pa planifikim adekuat. Pasuritë tona të përbashkëta janë shëndruar në asete private e janë përdorur për interesat vetëm disa individëve. E si rezultat, gjendja jonë ekonomike është rënduar, e midisi ku ne po jetojmë është degraduar dhe vetëm disa individë janë pasuruar. Lumenjt, kodrat, si dhe zonat malore janë dëmtuar. Ndjerja e rërës dhe zhavorit nga shtretrit e lumenjve, mihia e shkëmbinjëve të fort, thërmimi dhe seperimi i gurit gëlqëror, kudo në Kosovë është bërë pa marë fare parasysh ndikimin e tyre në mjedis dhe në shëndetin e njerëzve dhe të kafshve. Gjatë 5 viteve të fundit, KPMM-ja, pa asnjë arsytim apo studim para prak, kanë ngritur numrin e licencave të shfrytëzimit të mineraleve ndërtimore dhe industriale. Vetëm në 4 vitet e fundit është dyfishuar numri i licencave për operatorët ekonomik dhe kjo pa asnjë arsye apo studim para prak. Përveç rritjes së numrit të licencave për gjatë vitit 2016-2019, janë evidentuar 453 raste ilegale të nxjerrjes së mineraleve të gurit të fort, rërës e zhavorit. Gjendja në teren tregon mënyrën se si kanë operuar disa operator ekonomik dhe KPMM-ja nuk ka arritur të monitoroj dhe të menaxhoj siç duhet situatën. Të gjeturat tregojnë se është evidente degradimi i mjedisit nga veprimtaria shfrytëzimit të mineraleve ndërtimore dhe industriale dhe raporti thekson shumë qartë se gjatë viteve 2018 dhe 2019, Inspektoriati i Komisionit të Pavarur për Minera dhe Minerale nuk kishte zbatuar siç duhet dispozitat ndëshkuese dhe monitorimin ndaj operuesve ilegal. Kjo ka cënuar mjedisin, ka shkaktuar rrezik serioz për njerëzit dhe për kafshët. Tutje, thuhet se institucionet përgjegjëse nuk kanë bërë mjaftueshëm për të mbrojtur ambientin nga operatorët ekonomik gjatë zhvillimit të aktivitetit mineral, duke lejuar që këta operator të operojnë pa zbatuar kriteret e kërkuara dhe pa ofruar siguri në teren. Të gjeturat e raportit të auditorit janë tepër shqetësuese. Marrëdhëniet dhe komunikimi në mes KPMM-s dhe Ministrisë përgjegjëse gjatë vitit 2019-2020 nuk ka qenë në koordinim dhe në këtë aspekt ka pasur lëshime në rastin e licencimit apo të dhënjes së lejeve të operatorëve ekonomik. Operatorët ekonomik, pavarësisht se nuk kanë marrë masat e nevojshme e të detyrueshme për siguruar punishtën, kur edhimisht për shkak të aktiviteteve të tyre, ata përveç se kanë degraduar mjedisin, kanë rrezikuar jetën e njerëzve. Ata prap kanë vazhduar të bëjnë punën e tyre, pa u ndalur nga askush, janë pajisur përsëri me lejen mjedisore. E zonat e shfrytzuara në pjesën më të madhe, apo thënë në gjitha rastet në vendin tonë, kanë mbetur në gjendje të rëndë, pa rikultivim dhe revitalizim. Në raport thuhet se KPMM-ja, pas licencimit të operatorve, bën përcjelljen e zbatimit të planit të punës dhe në bashkëpunim me Ministrinë përgjegjëse, kujdeset për rikultivimin dhe revitalizimin e sipërfaqes tokësore të shfrytzuar, ndërsa Ministria përgjegjëse, përmes mekanizmave inspektues, kujdeset nëse aktivitetet e operatorve ekonomik shkaktojnë ndotjen e mjedisit përtej normave të lejuara. Në këto 20 vite të fundit, as KPMM-ja, as KPMM-ja e as Ministria përgjegjëse nuk i kanë kryer detyrat e tyre siç duhet. Prandaj sot degradimi i mjedisit ka arritur shkallën më të lartë. Sipas ligjit për minera e minerale, operatorët ekonomik për të pajisur me licencë apo leje për aktivitetet të veçanta, duhet të posedojnë program të hartuar nga ekspert të fushës për rehabilitimin e zonës së shfrytëzimit të mineraleve ndërtimore apo ushtrimit të aktiviteteve të tyre. Sipas raportit, shumica e operatorëve ekonomik nuk posedojnë program të detajuar, pra kjo do të thotë se ata kanë vetëm një përshkrim të thjeshtë të programit të rehabilitimit që është hartuar nga
ekspert, nuk është hartuar nga ekspertët ashtu siç kërkohet me legj. Një gjë që gjatë këtyre 20 viteve kemi kuptuar është se ministrit përgjegjëse, në fakt asnjë nga qeveritë e kaluara nuk e kanë pasur prioritet mbrojtjen e midiset, rrjedhimisht as shëndetin e qytetarëve dhe as mirëqenien e tyre, et mos flasim për zhvillimin ekonomik të vendit. Ashtu siç thekson raporti, ministritë më pashme kanë bërë lëshimin e leje mjedisore pa marrë në konsiderat periudhën e vlefshmërisë afatit kohor, të pëlqime mjedisore dhe nuk ka pasur koordinim brenda ministrisë për monitorim dhe mbrojtje të mjedisit nga shfrytëzuesit e mineraleve. Shumica operatorëve ekonomik janë pajisur vetëm me pëlqim mjedisor, por jo edhe me leje mjedisore. Nuk kanë raportuar mbi monitorimin e ndotjes së mjedisit dhe nuk kanë paraqitur vlerat kufitore nëse brenda kritereve të përcaktuara, nëse kanë operuar brenda kritereve të përcaktuara dhe të lejuara. Sipas raportit, shumica operatorëve ekonomik që operojnë në një distancë më afër se 500 metra nga objektet e banueshme dhe infrastrukturës rrugore, nuk janë të pajisura me leje adekuate nga ministri për kace. Kjo është vërejtur edhe nga vizita tona në teren dhe ne kemi parë me sytë tonë që qytetarët që jetojnë për rreth dhe ata që shfrytëzojnë këto rrugë ku operatorët ekonomik operojnë afër në distancë të rrugës të infrastrukturës hegurudhore, rrezikojnë çdo ditë jetën e qytetarëve. Raporti vënë pas se mungesa vazhdueshme e kontrollit mbi operatorët ekonomik, se dhe vazhdimin e lejeve dhe licencave pa plotësuar kriteret, ka ndikuar në degradimin e mjedisit dhe në shfrytëzimin jo strategjik të mineraleve. Tutje nuk janë ndërmarrë veprimet e nevojshme nga inspektoriati për të ndërprirë punët aty ku është vrejtur pa rregullsi. Rrjedhimisht është rrezikuar jeta e punëtorëve dhe shëndeti i tyre gjatë punimeve, dhe është lejuar degradimi i egër i midisit, duke ndikuar drejt për drejt në cilësinë e jetës së qytetarëve dhe të kafshëve. Njëkohësisht mos aplikimi i dispozitave ndëshkuese gjobave ka ndikuar në mos arkëtimin e mjeteve që ka efekt financiar për vendin. Raporti vënë pas shumë parregullsi, si dhe mangësi të shumta në respektimin e procedurave dhe ligjeve në fuqi. Nuk janë ndaluar operatorët ilegal, nuk janë marrë masat konkrete nga inspektoriati për ndalimin e punimit në rastet e paraqitjes së rrezikut. Nuk janë sekuestruar mineralet apo mjetet cilat janë shfrytzuar në mënyrë të jashtëligjshme. Nuk është monitoruar priardhja e mineraleve, materialeve ndërtimore dhe mineraleve tjera. E gjithë kjo është mesazh dhe thirrje drejt për drejt, jo vetëm për ne si deputet që të krijojmë grup hetimor për ta parë se si ka ardhur situata deri këtu, por është thirrje direkt për prokurorinë, sepse ky degradim mjedisor, shfrytëzimi pasurive tona të përbashkëta për interesa individuale, e rrezikimi jetës së punëtorëve, qytetarëve dhe kafshëve duhet dikush t'i jap përgjegjësi. Nuk është e drejtë për ata që janë pasuruar në kurriz të qytetarëve, qofshin ata ish kryeministra, ish ministra, ish deputet apo edhe zyrtar publik, të vazhdojnë sikur se nuk ka ndodhur asgjë. Nuk ka shkeli më të rënd se sa të cënosh e të rrezikosh me vetdije të plot jetën e qytetarëve, duke degraduar rënd mjedisin e vetëm për, jo vetëm për gjeneratat aktuale, por edhe për gjeneratat e ashme, vetëm për të realizuar një qëllim, pra pasurimin për veten e tyre. Prandaj unë si deputet e këtij kuvendi e përkrahu fuqishëm idin që të krijojmë një grup hedimor dhe të jetojmë se si kanë ardhë gjithë këto parregullsi, dhe ftoj edhe prokurorin që të hynë ta përshfrytëzoj raportin i cili ka gjetur shumë të shkelje dhe shumë dukuri cila duhet të hetohen dhe dikush për këto duhet ja përgjegjësi. Faleminderit shumë. Tash fjallin e ka kryetari i Komisionit për Buxhet, deputeti Armen Muja. I nderuar kryetar, nderuar deputet, qytetarë të Kosovës, deshta një 2-3 sqarime. E para është në lidhje me diskutimin e zotit Gashi, e para është procedura, kjo nuk ishte inicimi procedurës, ne kuptojmë që është fillon procedura dhe procedura e njëjtë, konform regulorës kuvendit, do t'i parë. Në, dhe që është veç të apërfundoj, nuk është pikë. Më falë, zëti Gashi, kjo është fjalla 10 minutë shë, si e drejtë e deputetit Armen Muja që të flasë, por natyresht që mund të ndërlidhet edhe me diskutimin e juj, për çka juj keni të rezervuar atë gjitha drejtat për kundër përgjigje. Atër, i ndërruar kryetar, kështumë.
Procedura do të ndjek se cilën pikë dhe se cilën nënd regulore, se shte një rekomandim edhe të njëjtë atë përmes procedurat veçanta do t'i paraqitën kryesis edhe do t'i takon komisionit pastaj të ndjek procedurën, vetëm ishte një sjarim. E dytë është sa i përket çështjes në fjalë. Sa i përket çështjes në fjalë është këto diskutimi janë bazuar në një raport të auditorit i cili për shkak të presionit madh publik e ka iniciuar një auditim të procedurës së dhënieve licenca. Para 2 muaj auditori ka dalë, është një raport tërësisht i pavarur, pa dromca politike, edhe ku thotë shikojë që tu ka një problem, ta lejojmë, ta shikojmë se ku qëndrojnë shkarët në proces. Aty vërtet dalin probleme madhore ndërmjet institucioneve. Ka çakordim i tërësishëm i procesit të dhënjes licencave për eksploatim të mineralit. Kjo problematikë ka ardhë për shkak të aktivitetit shumë ekonomik në ndërtim të rrugëve të traseve, po ashtu dhe rritjes aktivitetit ekonomik në sektorin e ndërtimit. Tash ajo që ka ndodhë është që normalisht KPMM-ja, Komisioni për Minerat dhe Minerale, jep 2 lloj licenca, është jep licencë për hulumtim ose licencë për shfrytëzim. Në shumë raste kompanitë janë shkuar kanë marrë një licencë për hulumtim edhe të njëjtën atje qytetarët ju kanë thonë që na kemi leje për shfrytëzim, që është vepër penale. Edhe kjo duhet hetohet, pa marrë parasysh kush e paraqet, kjo është shkelje e dispozitave ligjore. E dyta, kur e shfrytëzon ti një material, e cila është pasuri e qytetarëve të Kosovës, kimë paguani një rentë minerale. Problemi është që ndaj KPMM-së ekzistojnë 30 milionë euro detyrime. Kur të shfrytëzon pasurinë publike, duhesh me pagu për atë pasuri publike. Dhe nuk është pagu. Firmat e njëjta i kanë borxh KPMM-së 30 milionë euro. Pyetja që unë e kam pasur është, po mirë bre zotri, pse ja jap ti lejen prap një kompanie që s'po ti paguën detyrimet? Nivena duhet një përgjigje. Pa marrë parasysh për cilës parti politike. Së është i njëjti aktivitet si çdo aktivitet tjetër edhe funksion shtetëror. Tjetra shohën gjoba, për shembull, ndaj atyre operatorëve ilegal shohën gjoba 5 vjet rën, gjoba dhe firmat e njëjta shkojnë prapë shkenin ligjin. Që do të thotë diçka s'po funksionon këtu. Edhe kjo duhet shikohet. Tjetra, sa i përket detyrimeve tjera, të njëjtat kompani, le vetëm që se paguajnë rentë minerale në 30 milionë euro. Problemi kryesor është ku shteti pavetdijshmërisht dhe në mungesë të koordinimit e ka incentivizu sjelljen e keqe. Për shembull, kompanive të njëjta që shfrytëzojnë ose ilegalisht materialin ndërtimor, komunat, qeverit, Ministria e Infrastrukturës, shkon ju jap prap kontrata publike. Domthonë, në vend me që me denuti, në fakti e ke shpërblyer sjelljen e keqe. Tjetra, edhe te ATK-ja, si e merr ti lejen kur ti i ke borxh ATK-s si kompani? Do të thënë ni KPMM-s i ke borxh, ATK-s i ke borxh, qytetarët e Kosovës i ke borxh, si ndodh do të thotë që në këtë shoqëri s'ka kur far kontrolli në këtë proces. Dhe tash domet ky është një eksternalitet negativ që qytetarët e Kosovës në kupa vet gjatë vizitave në Kosovë, do të thotë në mënyrë të tmerrshme devijohet rrjedha ujit, nuk mundun me flajt gjumë, ka problem do të thotë me dridhjet e vazhdueshme edhe në fund qytetari i Kosovës nuk merr asgjë. Pse? Sepse dikush paska vendosur mu pasuru në emër të shfrytëzimit duke shfrytzuar pasurinë e qytetarëve të Kosovës. Tash në mënyrë tjetër është me inspektu, del që inspektorati shkon, lëshon ca vendime ose ca gjoba të vogla, edhe bëhet sikur asgjë s'ka ndodhur. Edhe ky proces e ka në varr fundi. U mendoj që komisioni pa marrë parasysh si dhe tek, procedura do të filloj, ata që kanë shkej ligjën do të balafaqohen me to. Faleminderit. Deputeti Arben Goshi ka kërkuar fjallën për një replik ndaj diskutimit që e pati zoti Muja. Faleminderit, zotni kryetar, mendoj se parafolësi ka probleme me kuptu realisht logjikën e funksionimit të institucioneve. Nëse ka, komisioni ka gjetë shkelje penale, duhet të dërzohen prokurori. Nëse komisioni ka konstatu që ka nevoj për hetim shtes, duhet të kërkoj auditorit hetim, auditim shtes.
Nëse komisioni ka gjetë që ka kolizion mes ligjeve, duhet kërkoj nismë për plotësim ndryshim të ligjeve. Pra, komisioni ka rekomandu të formohet një komision hetimor parlamentar. Momentin që ky rekomandim aprovohet në këtë sens, ai bëhet vendim dhe thuhet, kuvendi vendosi të formoj komision hetimor parlamentar, i cili as nuk e ka forshëtimtarin të përcaktume, as nuk e ka kozgjatjen, as nuk e ka bugjetin, as nuk e ka përberjen dhe as nuk e ka kryesimin. Unë që ka po kërkoj, po insistoj është me ndihmu për me bo këtë komision. Rekomandimet jenë për me ndihmu me bo komisionin. Hajde t'ja caktojmë forshëtimtarin, kozgjatjen, bugjetin, përberjen dhe kryesimin. Kështu bëhet komisioni. Nuk bëhet komisioni të rekomandu seancës me nxerr vendim i cili s'ka kuptim. Kur pra kuptimi s'ka? Kur votohet ky rekomandim sot dhe të bëhet vendim, çka vendosim? Çka vendosi seanca? Të formohet një komision hetimor parlamentar. Dhe ky komision hetimor parlamentar që formohet, cila është fushëpërbimtaria? Cila është përberja? Cila është kozgjatja? Cili është buxheti dhe cili është kryesimi? Asë një ona për këtyne pytjeve nuk ka përgjigje dhe vendimi që potencialisht e nxerë kuvendi sot është vendim kotë. Pra unë po kërkoj, mërë një nismë për formimin e Komisionit e Timor Parlamentar dhe ne po e përkrahim. Kaq, faleminderit. A keni kërkuar, zoti Muja, fjallën edhe për një kundër replik? Urdhon një minutë. Shumë thjesht, jo vetëm një komision parlamentar, po dhe një OJC ka drejt rekomandoj për një komision hetimor parlamentar. Ne jemi të vetëdijshëm, po e kuptojmë që duhet të ndjekim procedurat sipas ligjit dhe ato do të ndjekim nga komisioni funksional, ashtu siç ka paraqitur rregulloria e kuvendit, aty do të propozohet edhe buxheti, edhe fushveprimi, edhe përbërja dhe të gjitha këto. Mirë, po nuk janë subjekti diskutimi këtë seancë. Fjallën tash nga falë, pse e ke kërkuar fjallën, zotin Ura? Së shpërmendër emri juaj askund. Fjallën nga Urdhërani, a keni fjallën në cilësinë e deputetit? Faleminderit, kryetar. Në fakt, nuk desha as të marr fjallën, por nga ajo që dëgjova nga parafalësit, është dhe tendenca që një problematikë ka që më dhe akute me cilën sot ballafaqohet Kosova nësaj për këtë ambientit, dhe një problematike tjilë cila, po në fakt, përke qardhi ashtë kur shese si po adresuet në aspektin politik, për deri sa një problematike tjilë ka qenë jo shumë larku, për kështu në komunë, kur kjo mazhoronës ka odheqë me komunë dhe ekzekutivin e komunës, nga mos respektimi e këti legislacioni, janë mbyt dy femi dhe sëtë familja mramuri sërëllatit në për koridoret e gjukatave, ndërsa sot pikrisht po kjo mazhoronës adreson qështë tila politike, mendoj se është krejtësisht e pandershme, e pajustifikushme. Kemi nevoj që qështet e tila të adresojmë. Kone legislacion shumë të mirë, adresimet e auditorit sa i përket raportit të performances vetë theksin tek zbatimi dhe implementimi i legislacionit, sepse nuk shihet që legislacionit ka munges në këtë drejtim. Pra ndaj, une edhe njerë kërkoj, sidomos nga kryetari kuvendit, i cilin fatkeqisht edhe nuk po ndëgjan, e ka përgjësi të implementoj rregulloren dhe kërkesat kur çështjet të tilla adresohen përmes komisioneve hetimore. Dhe rregulloria përcakton shumë qartë në cilat raste adresohet një hetim për çështje të caktuara. Dhe ne do ta mbështesim çdo iniciativë për hetim, vetëm ajo të jetë në përputhje me rregulloren e kuvendit. Faleminderit.
Fjallën tash e ka kryetari Komisionit për Politikë të Jashtme, Haki Abazi. Faleminderit kryetar, të nderuar qytetar, kabinet qeveritar, deputet të kuvendit. Para se të filloj fjalimin, veç po duhet me thonë që sa më shumë që po thellohemi në çështje të rëndësishme e përmbajtësore për interesin publik dhe qytetarëve, po ndëgjohen format të refuzimit, sikurse po tentohet të dëshmohet që ligjet janë bo për mi mbrojtë keq përdoruesit, shkatruesit, e procedurat janë aty për të penguar punën e mbrojtjes edhe të funksionimit të parlamentin në interes të publikut. Gjendja e mjedisit në vendin tonë ka arritur nivelin më të lartë të degradimit tani. Shkatrimi si përfaqeve të tokës duke shkatruar shkëmbind dhe duke hequr shtresën e dheut, eksplodimet e kodrave dhe eksploatimi pa asnjë kriteri shtretërve të lumejve, duke bërë gjithashtu edhe prerjen masive të masave drurore, ka sjell situatën në gjendjen më të mirë që ka pasur mjedisi i vendit tonë ndonjëherë. Shfrytëzimi i gurit nga kompanitë gurthyse ndërtimore, sidomos ato të ndërtimit rrugëve, por jo vetëm, është bërë në mënyrën më të pakontrolluar dhe me synim që të realizohet fitimi shpejt. Në asnjërin e rast, deri më tani nuk kemi arritur që të shohim rikthimin e punishteve në gjendjen e mëparshme, edhe pse ky është obligim ligjor. Për kundrazi janë lënë vrima e gropa të rrezikshme në të cilat kanë humbur jetën njerëz dhe inspektoriatet e niveleve të qeverive të ndryshme gjatë kësaj periudhe nuk kanë vepruar. Përcaktimi dhe deklarimet publike se vendi ynë ka adoptuar konceptin e zhvillimit që ndryshëm, kanë mbetur vetëm në letër. Dhe është përdorur për marketing politik e fjalimet bukura, por që në fakt nuk kanë pas asnjë efekt në aspektet zhvillimore të deritaneshme. Në vazhdimësi, nuk janë bërë studimet të fizibilitetit për ndikimin mjedisor dhe social, dhe rrjedhimisht zhvillimi, nëse mund quhet zhvillim, është bërë jashtë gjitha parametrave të zhvillimit të qëndrueshëm. Koncepti i zhvillimit qëndrueshëm është sinkronizim i plot i mbrojtjes mjedisit me interesat publike dhe përcaktimin për të mbrojtur resurset tona për gjeneratat e ardhshme. Kjo asnjëherë nuk është bërë dhe vazhdon të mos bëhet në aspekte zhvillimore tona. Energjia elektrike tek ne gjenerohet nga termocentralet e linjitit që po ashtu janë dotësit më të mëdhenj në rajon dhe janë bytësit e shëndetit publik, e sot paraditën dëgjuam se sa janë kostot e shërimit të qytetarëve ton pikërisht për shkak të mjedisit të shkatruar dhe të ndotur për qytetarët. Po kjo nuk përfundon këtu, sepse forma e eksploatimit është edhe arsyeja e shkatrimit në masë të biodiversitetit Kosovës, duke kontaminuar tokën me hirin dhe betje toksike, duke kontaminuar ajrin dhe grimcat me grimcat helmuse që kanë edhe mbetjet mërkurit, sidomos në zonën e obiliqit, që ndikojnë direkt në zhvillimin e trurit fëmijëve dhe pjestarve tjertë qytetarve të vendit tonë. Rjedhimisht, banorët e vendit tonë jetojnë 6 vite më pak se banorët e rajonit dhe të shteteve të bashkimit evropian. Natyrisht, që kjo formë e gjenerimit të energjisë dhe eksploatimit të minjerave dhe mineraleve me gati 98% në përmjet derivateve me bazë fosile, e i kontaminon edhe ushqimet të cilat i konsumojmë ne për çdo ditë. Si rrjedhoi këto praktika shkatruese për mjedisin, varfrojnë popullatën, e dëmtojnë shëndetin publik dhe pakthyeshëm e shkatrojnë natyrën. Gurthysit të cilët i shohim gjithandej afër 200 sosh në territorin e vogël të Kosovës, përveç që kanë degraduar natyrën dhe duken sikur plagë të hapura, në shumicën e rasteve këto gurthys dhe minjera guri bën nëpërmjet detonimeve të fuqishme që shkatrojnë rrjedhat e ujit, krijojnë erozion të pandalshëm dhe zhdukin specjet që kanë pasur habitatin e tyre në këto rrethina e që rrjedhimisht e varfrojnë biodiversitetin e vendit. Kostoja financiare e këtyre shkatrimeve shumë herë më e madhe se sa dobia dhe profitet që kemi pasur ne si shtet dhe publiku në përgjësi nga format eksploatuese.
Sot lumejt e Kosovës dukën shkërmoqur gjatë gjithë rrjedhës tyre, rëra dhe zhavori janë shfrytzuar e eksploatuar duke u prishur shtratin e tyre, veprimet dhe aktivitetet jo ligjore kanë shkaktruar ekosistemin ujor dhe gjallesat që kanë jetuar në këto ekosisteme. Deri tani nuk është intervenuar për mbrojtur interesin publik në formë institucionale, por përkundrazi, aktivistët si Shpresa Loshaj dhe banorët e komunës së Shtërpës janë kërcënuar e janë hedhur në gjyq. Gjithashtu, zonja Flutra Zymi, aktiviste qytetare që është vënë në mbrojtje të gërmis e të mirushës, kërcënohet e stigmatizohet nga ata që përfitojnë e që janë shkatrusit e mjedisit dhe shfrytëzues të parregull të mineraleve, minjerave dhe gurthyesve në anën tonë. Ne jemi populli vetëm që e kemi historinë e lashtë, po dua t'ju tërheq vëmendjen në një rast shumë specifik që nuk është territori i Kosovës, po tregon formën e eksploatimit tegër. Nëse keni parasysh kthimin nga Durrësi për Kosovë, e shihni qytetin më të vjetër shqiptar Kruje, që u ka heq baza duke eksploatuar në mënyrën më të pamëshirshme të bazës së gurëve aty. Kjo duket prej së largu, duket se si ne vetë shkatrojmë historinë tonë, po gjithë Kosova duket sikur pjesa e poshtme e Krujës nëse e shikoni prej lartë. Kjo praktikë, kjo forme eksploatimit pa plan, pa kritere, pa monitorim, për të garantuar zbatimin e planit aprovuar për kthimin në gjendjen paraprake, duhet të përfundoj urgjentisht. Dhe kjo është arsyeja pse ne nuk duhet kemi asnjë më dyshje të përkrojmë plotësisht rekomandimet e komisionit që sot janë paraqitur para ne. Nuk duhet kemi asnjë mëshirë ndaj atyre që për 20 vite e kanë degradu edhe e kanë shkatëru vendin në gjitha anët dhe kanë ndjekur pikrisht ata njerëz, ato grupe shoqërisë civile, ata deputet të cilët e kanë ngritur zërin ndaj shkatërimit mjedisit me qëllim të vetëm për të fituar një grup i njerëzve që kanë pas edhe ndikimin apo kanë qenë drejt për së drejti të kyçur politik. Përfundimisht, këto praktika duhet përfunduar, gjithashtu për të respektuar obligimet tona ligjore që kemi ndaj MSOs, ndaj direktivave të Unionit Evropian, e që të jemi në linjë me marrëveshjen e Parisit për klimën dhe gjithashtu me marrëveshjen që sot njihet si European Green Deal. Ju faleminderit. Faleminderit. Fjalën tash nga Alianca për Armërinë e Kosovës e ka deputeti Albana Bytyçi. Përshëndetje të nderuar deputet, kryetari i Kuvendit. Me qenë se jam antare këti komisioni në shqyrtim lidhur me këto rekomandime, në procesin e licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore industriale dhe mbrojtje ambientit, ne si grup parlamentar jemi kundër këtyre rekomandimeve që të mos bëhet dhënia licencave dhe vazhdimi i saj, sepse deri sot ato kompani kanë funksionuar dhe nuk ka pas asnjë problem. Unë konsideraj se ato kompani i kanë plotësu kushtet për të operuar që të mos dëmtohen më tutje, sepse nuk e di në çka bazoheni, që të ju ndalet veprimtaria, ndërsa të gjitha ato kompani që nuk i kanë plotësu kushtet, dhe nëse kohë të tilla që s'janë të licencuara, ju inkurajojmë që të bëni kallëzim penal dhe ju ato kompani që janë produktive. Ju i nimsu me shkarku borde, kështu këtërëm, dhe i keni përzi kompanit, thuaj se janë borde të kompanive publike, ju lutëm mësi përzini këto kompani me borde. Faleminderit. Tash fjallën nga Lëvizja Vetëvendosje ka deputeti Dritan Hyseni. Ju faleminderit, zoti kryetar Kënjuca, të nderuar kolegë deputet, shumë të respektuar qytetarë të Republikës Kosovës. Në vazhdimësi është thënë se sektori mineral është njëri nga sektoret kryesor për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të vendit tonë, por fatkeqësisht një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Industria e minerave dhe mineraleve në Kosovë, me një qasje të re, me një vëmendje që e meriton, mund të shëndrohet në njërën nga degët më të qëndrueshme të industrisë në vend.
që ky sektor industrisë është dhe sektor që premton shumë, argumentohet nga fakti sepse Kosova ka rezerva të konsiderueshme të mineraleve që do të ofrojnë një zhvillim të hapshëm dhe të shpejtë të sektorit, por dhe një zhvillim substancial të ekonomisë së vendit. Gjasat që kjo industri të merë hapë zhvillimi janë më reale se sa cila do industri tjetër në vend. Komisioni i pavarur për minjera dhe minerale, KPPM, si agjenci e ngarkuar me ligjet në Kosovë për të rregulluar, zhvilluar dhe kontrolluar industrinë minerare, nuk ka arritur të shënoj progres në zhvillimin e kësaj industrie. Në të shkurën, lidhja e kësaj agjencie si agjencioni pavarur dhe lidhja e kësaj agjencie pra me qeverinë si politikë bërse në këtë fush nuk ka qenë mirë për shkak të ndikimeve dhe qëllimeve të ndryshme politiko-ekonomike. Në të gjithë Ballkanin, zyrat administrative për minjera, licencim dhe menaxhim të këtoj sfere të industrisë janë të inkorporuara në ministritë përkatëse, qoftë në Ministrinë e Ekonomisë, të Energjisë apo të Minjerave. Ndërsa në vendin tonë ne kemi një komision të pavarur, ndërsa Ministrisë së Ekonomisë i është lënë vetëm Muzeu i Mineraleve në Kosovë. Ideja e të pasurit një agjencion të pavarur për menaxhim të industrisë si industri specifike dhe sensitive, si që është përmes Komisionit të pavarur për minjera dhe minerale, si kur të mësë kishtë ndikime, do të jeshtë e mirë, po në Kosovë një gjë e tillë nuk ka funksionuar. Pra, problematika kryesore është se ky Komisioni i pavarur për minjera dhe minerale është i pavarur vetëm në letër, dërsa është skajshmërisht indikuar dhe plotësisht i varur. Deri në një ndryshim strukturor që mund t'i bëtë KPMM-s, mendoj se me urgjencë duhet shikohen mundësit e përmirësimit të procesit të licencimit të kompanive si dhe të avancohet procesi i monitorimit të kësaj agjencie. Kompanive që kanë shumë licenca hulumtuese në vend dhe që nuk i plotësojnë kushtet minimale për punë, duhet të rishikohen licencat, ndërsa investitorve dhe kompanive serioze të cilat përmbushin kriteret duhet të hapet rruga e licencimit, investimit dhe operimit. Tjetër problematikë organizimit të kësaj industrie janë zonat e interesit të shpallura në vitin 2008 nga Qeveria Republikës Kosovës. Janë plotësisht 11 zonat e interesit të specifikuara me legjë si zona me perspektivë të lartë, jashtë zonave të Trepçes, pra. Dhe përmes tenderit është paraqarë që këto zona të hipin kompanive që me kapacitetin më të madh garantojnë zhvillimin e tyre. Por edhe sot kur po flasim pra, kur kanë kaluar 13 vite, këto zona janë bllokuar dhe tendenca për të nxitur investitorë në këto zona ka mbetur vetëm në letër. Në mars të vitit 2018 kishim një situatë të çuditshme kur zyrtarët e KPMM-s kishin shkuar në Toronto të Kanadas në konferencën më të madhe në botë për minjera dhe minerale. Atje përmes një prezantimi kanë ftuar investitorë të ndryshëm ndërkombëtar që të vinë në Kosovë, duke i premtuar që në prill të vitit 2018 do të bëhet prezantimi i këtyre zonave dhe do të fillojë procesi tenderues. Një numër i madh i këtyre investitorëve të nderuar kolegë deputet ishte përgjigjur pozitivisht KPMM-s, mirë po tenderi për zonat e interesit nuk është hapur ndonjëherë nga ky entitet. Një tjetër tentativ është planifikuar për mes ligjit për investime strategjike, mirë po i gjithë fokusi i ligjit ishte tek pika ku në 5 vjeqarin e par investitorve kërkohë një investim për 30 milion euro, i cili investim nga investitorit e huj më shumë është parë si barierë se sa një mundësi për arsye se specifikat e kësa industri janë të tila të cilat nuk lejojnë gjenërin fitimi ka që të shpejt pra që një periud 5 vjeqare të arrije një investimit tjil nga operatorit e filestarë. Kolegë deputet, industrisë e mineraleve kemë obligim të japim mundësin e zhvillimit. Sytë të drejtojmë ka Trepça, zonat e shpallura me interes të veçan dhe zonat tjera të mund të identifikohen dhe zonat e tjera që mund të identifikohen si zona me potencial për hulumtime e eksploatim të mineraleve, po ashtu për mes pjesës e ligjeve të ndikojnë direkt në këtë sektor, e kemi obligim të japim kontributin maksimal që industrija të kalojë në nivellet që meriton dhe dera e madhe e zhvillimit të industrisë mineraleve dhe minjerave në Kosovë të hapet. Gjithashtu, kolegë të nderuar deputet, edhe pse është paraqarë që
objekti dhe zyret në cilat operon KPM-ja është para parti jenë së bashku me një nga ministrit, unë konsideroj që edhe këtu është nevojshme që të apelohet që KPM-s të afrohet një mundësi e vendosjes në ndonjë objekt të institucioneve sa më parë dhe të eliminohet qiraja prej rreth 100.000 euro në vit e që në 10-vjeçarin e fundit pra është rreth shumës 1 milion. Ato mjete të cilat KPM i shfrytëzon për qira, do të ishte shumë mirë që të kishte mundësi të shfrytëzonte për pajisje logjistike dhe kështu të rriste eficiencën dhe monitorimin e operatorëve të ndryshëm në teren. Ju faleminderit shumë. Faleminderit dhe tash deputetja e fundit për diskutim në këtë pikë është Arjeta Fejza. Faleminderit i nderuar kryetar, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar. Deputetët e Kuvendit të Kosovës para vetës ka një raport auditimi me të gjetura shqetësuese rreth degradimit të vazhdueshëm që po i bëhet natyrës, shëndetit dhe mirëqenjes së qytetarëve nga grupe të ndryshme të interesit. Ky raport auditimi konstaton se institucionet përgjegjëse nuk kanë bërë mjaftueshëm për të mbrojtur ambientin nga zhvillimi i aktivitetit minerar të operatorëve ekonomik. Institucionet përgjegjëse ju kanë mundësuar operatorëve ekonomik të operojnë pa zbatuar kriteret e kërkuara dhe pa ofruar siguri në terrenin veprues. Kjo e gjetur dëshmon që procesi i dhënjes së lejeve dhe licencave për aktivitet minerar nuk është funksional dhe shpesh nuk ka koordinim të aktiviteteve nga institucionet gjegjëse për mbrojtjen e mjedisit. Kjo neglizhencë e thellë shpërfaqet nga ana inspektoriatit të Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale në zbatimin e dispozitave ndëshkuese dhe monitorimin e operatorëve ilegal. Kjo paaftësi e inspektoratit e bën mjedisin më të pasigurt nga aktiviteti minerar dhe rrezikon jetën e qytetarëve tanë. Sa për informimin tuaj, numri i licencave për shfrytëzimin e mineraleve ndërtimore dhe industriale në vendin tonë ka shënuar rritje. 21 licenca kishim në vitin 2017, në vitin 2019 numri ka vajtur në 32. Edhe më brengosëse është rritja numrit të licencave për gurthyesit. Vetëm viteve të fundit kemi dy fishim të gurthyesve. Dhe si që dim gjithë, gurthyesit janë dotësit më të mdhenjë të natyres. Këtë mund të konfirmoj edhe nga pjesmarja në angazhim me banorët e fshatit Këqiqi Madh, kundër dëmëve të shkaktuara nga gurthyesi në zonën e tyre. Të nderuar deputet, vendi ynë është i pasur me minerare, por na mungon një shfrytëzim strategjik i tyre. Deri tani kemi bërë shfrytëzim pa planifikim dhe duke mos respektuar kriteret adekuate në shfrytëzimin e resurseve. Ne u bëjmë thirrje institucioneve përgjegjëse që të rrisin vigjilencën e tyre në shfrytëzimin e resurseve minerare, gjithmonë duke mbrojtur ambientin dhe jetën e qytetarëve tanë. Në strategjinë minerare të Republikës së Kosovës 2021-2025 është bërë një vlerësim i vendeve ku janë të koncentruara pasuritë tona minerare dhe llojet e tyre. Por kemi një shpërfillje të kësaj strategjie në dhënien e licencave dhe lejeve për punë. Për shembull, resurset e një lloji të caktuar mineral, tazëm, shkëmbin të fortë të karbonit, janë të koncentruar në pjesën perëndimore të vendit tonë. Dhe çuditërisht, gjatë viteve të fundit 2018-19, janë dhënë licenca dhe leje veprimi edhe për pjesë të tjera të vendit pa pasur fare nevojë. Si pasojë e mos koordinimit ndërmjet institucioneve përgjegjëse, sot kemi operator ekonomik të licencuar pa ndonjë program të hartuar nga ekspertë të fushës për rehabilitimin e zonës pas shfrytëzimit apo pas ushtrimit të aktivitetit mineral. KPMM-ja është treguar e pakujdesshme edhe në procesin e vazhdimit të licencës, duke mos kërkuar kontratë me afat valid për shfrytëzimin e tokës nga personat privat. Kjo neglizhencë ka ndikuar në mungesin e kontrollit ndaj operatorëve ekonomik, duke prodhuar degradim të mjedisit dhe shfrytëzim jo strategjik të mineraleve. Raporti i auditimit e paraqet edhe një gjetje tjetër brengosëse, nivelin e ulët të inspektimeve nga inspektorati. Në planin vjetor 2019 janë planifikuar vetëm 22 inspektime të rregullta kundrejt 557 licencave aktive.
Fare nuk i kanë gjobitur shfrytëzuesit ilegal të mineraleve dhe nuk kanë arkëtuar renta për mineralet e shfrytëzuara. Nuk kanë sekuestruar mineralet dhe mjetet me cilat janë shfrytëzuar mineralet në mënyrë të jashtëlegjshme dhe nuk kanë zhvilluar proces për konfiskimin e tyre. E edhe më rënd, nuk kanë kërkuar që gjendja pas shfrytëzimit të kthehet në një gjendje të shfrytëzueshme, qoftë për njerëzit apo që të mos dëmtohet më ambienti. Gjatë vitit 2018-2019 nuk është kryer asnjë inspektim i jashtëzakonshëm nga inspektoriati i KPMM-s, edhe përkundër se janë të obliguar ta bëjnë këtë me rregullore. Mungesa e realizimit të inspektimeve të jashtëzakonshme bën që operatorët ekonomik të inspektohen vetëm paralajmërim dhe kjo u mundson atyre të përgatitem para inspektimit. Njëkohësisht, kjo le hapësirë për vlerësim jo real të gjendjes gjatë aktivitetit mineror. Arsyetimi për këtë mfalni është mungesa e kapaciteteve. Prandaj është e domosdoshme që të zbatohet ajo që është në planin e qeverisë, shtimi i numrit të inspektorëve. Të nderuar deputet, operatorët ekonomik janë të detyruar që në përputhje me ligjin, përmes institucioneve të caktuara dhe organizatave të autorizuara, të kryejnë vetë monitorimin e cilësisë së mjedisit dhe të përcjellin ndikimin e aktivitetit të tyre në mjedis. Ne kërkojmë që Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor të siguroj se këta operator e informoj Ministrin rreth aktiviteteve të tyra dhe një mos raportim i tyre do të ndikoj në lejen të cilën Ministria uajep. Mungesa aplikimit të gjobave nga inspektoriatin dhe operatorve ekonomik që zhvillojnë aktivitet jashtëlegjshëm ka bërë që këta operator të vazhdojnë aktivitetin dhe të shfrytëzojnë mineralet jashtë kritereve duke degraduar mjedisin dhe shkaktuar edhe rrezik. Ne kërkojmë një sensibilizim edhe në nivelin komunal, veçanërisht nga drejtoritë përkatëse, për miratimin e planit të operimit për mbrojtjen e mjedisit. Të rritën kapacitetet raportuese të Ministria Gjegjëse në shërbim të mbrojtjes së mjedisit. Të nderuar deputet, ne gjindemi në një situatë kaotike sa i përket degradimit të mjedisit në të cilin po jetojmë. Andaj të sensibilizojmë të gjithë, të shfrytëzojmë resurset tona për këtë ta bëjmë duke mbrojtur natyrën dhe jetën e qytetarëve tanë. Faleminderit. Të nderuar deputet, ka përfunduar diskutimi për këtë pikë, tash po hyjmë në procesin e votimit. I lutem të gjithë deputetët që të kthehen në sallë. Në sallë i kemi të pranishëm 78 deputet. I lutem deputetët që me ngritje dore të deklarohen për rekomandimet e Komisionit për mikqyrën e financave publike lidhur me raportin e auditimit të performancës, i cili quhet procesi licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore e industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari. Kush është për? Kush është kundër? Të gjithë ata që ishin kundër, siç duket, nuk po votojnë kundër. Kush abstenon? Tash e marrim rezultatin e këtij votimi. Në këtë rast kanë votuar vetëm 58 deputet,
Kjo i bie që nuk ka pas kuorum të mjaftueshëm për votimin e këtyre rekomandimeve. Për këtë arsye, i marrim edhe 2 ose 3 minuta të tjerë dhe i ftojmë të gjithë deputetët që të kthehen në sallë, ashtu që të kalojmë në pikën tjetër. Sa për informacion, deputet, nuk është mëkat nëse e shfrytëzoni të drejtën tuaj të çmuar për të votuar.
Mirë, presim edhe pak me qenë se mazhëronca është në konsolidim e sipër. Të dashur deputet, pikërisht sot është dashur që përgjithësia jonë të jetë më e madhe, për shkak se është edhe dita e parlamentarizmit botëror. Me qenë se i kemi edhe disa deputet që u bashkan gjetën në ndërko në punimet e seancës, provojmë që t'i votojmë edhe një herë rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, lidhur me raportin e auditimit performancës, që është procesi licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore e industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari. Kush është për këto rekomandime? Kush është kundër?
Kush abstenon? Atëherë konstatoj se me 61 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi i miratoi rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike lidhur me raportin e auditimit performancës procesi i licencimit të shfrytëzuesve të mineraleve ndërtimore e industriale dhe mbrojtja e ambientit nga kjo veprimtari. Tash kalojmë në pikën e 8 të kësaj seance, që është shqyrtimi rekomandimeve të Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike për raportin e auditimit performancës, që është organizimi dhe menaxhimi i investimeve të teknologjisë së informacionit në institucionet publike. Të nderuar deputet, ju njoftoj se Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike ka shqyrtuar raportin e auditimit performancës, që është organizimi dhe menaxhimi i investimeve të teknologjisë së informacionit në institucionet publike, dhe kuvendit ja ka propozuar miratimin e këtyre rekomandimeve. Deputetën Arta Bajralia që në emën të komisionit të paraqes dhe të arsyetoj rekomandimet. Faleminderit kryetar, të dashur qytetar, Komisioni për mbikëqyrje të financave publike në bazë të nenit 62 dhe rregullores kuvendit dhe shoqës D të rregullores pika 13 në mbledhjet e mbajtura me datë 27/4/2021 dhe 8/6/2021 ka shqyrtuar raportin auditimit të performancës, organizimit dhe menaxhimit investimeve të teknologjisë së informacionit në institucionet publike dhe ka vendosur që kuvendit ja paraqes këto rekomandime. Të miratohen rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrje të financave publike të dalë nga shqyrtimi i raportit auditimit të performancës, organizimit dhe menaxhimit investimeve të teknologjisë së informacionit në institucione publike. Organizatat buxhetore të sigurohen që të marrin në pronësi kodet burimore për secilin aplikacion apo software të cilin ato e përdorin, e blejnë apo e marrin si donacion. Qeveria në ligjin e ri për pagat t'i ketë parasysh stafin e IT-s në mënyrë që këto kuadro të stimulohen për të qëndruar në institucionet publike. Qeveria të kujdeset që të bëjë harmonizimin e investimeve në sektorin IT-s në nivel qëndror dhe lokal, duke pas parasysh komunikimin në mes të sistemeve dhe harmonizimin me strategjinë IT-s në nivel vendi. Prandaj, Komisioni me votim unanim ka vendosur që raporti me rekomandime të adresohet për në seancë plenare. Ftoj deputetët për të përkrahur rekomandimet e dala nga Komisioni për mbikëqyrje të financave publike. Faleminderit. Mirë, në emën të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, fjallën e ka deputetja Arbresh Kryeziu Hyseni. Faleminderit kryetar. Të gjeturat e zyres kombëtare të auditimit tregojnë se institucionet publike në Kosovë nuk kanë arritur të sigurojnë qeverisje të mirë të teknologjisë e informacionit. Si pas kësaj të fundit, është pikrisht Agjencia e Shoqërisë e Informacionit e cila përgjatë periudhës 2015-2018 nuk ka arritur të miratoj strategjinë e qeverisjes elektronike në mungesë të së cilës nuk ka një plan të prioriteteve për investime në këtë fushë. ZKA në raportin e saj ka identifikuar mungesën e bashkëpunimin ndërmjet ministrive për shfrytëzimin sa më optimal të infrastrukturës së teknologjisë së informacionit, menaxhim jo të mirë të shërbimeve, rritje të shpenzimeve financiare, investime pa identifikim të nevojave për projekte, mungesë analizës së fizibilitetit si dhe mungesë hulumtimit të çmimeve të tregut. Mangëzit të ngjashme janë vrejt edhe në komunat të cilat kanë qenë subjekti e auditimit, duke filluar nga planifikimi strategjik, politikat dhe procedurat e teknologjisë së informacionit, si dhe në menaxhimin e investimeve në fushën e IT-s. Mungesa e monitorimit të strategjive për teknologjitë e informacionin nga ana e ASHI-s, mos miratimi strategjisë për qeverisje elektronike të sektorit publik, mungesa e strategjisë të teknologjisë e informacionit në institucionet e Republikës, dyfishimi detyrave dhe përgjegjësive në disa nga ministrit, janë vetëm disa nga mangësi që kanë dëshmuar performancë jo të mirë të ASHI-s që është evidentuar nga zyra kombëtare auditimit.
Një tjetër mangësi a ASHI-së është evidentuar tjetë edhe mungesa e monitorimit të institucioneve të Republikës së Kosovës, dhe kjo ka shkaktuar problem në zbatimin e politikave si që parashijet edhe me regulorët dhe udhëzimet administrative për qeverisje elektronike. Një nga rastet është edhe ai i Agjencisë për Regjistrimin Civil, ARC-s, e cila nuk ka politika dhe procedura lidhur me regullimin e proceseve dhe operacioneve ditore, javore, mujore apo vjetore, cilat realizohen nga sektori për administrimin e bazave të të dhënave të ARC-s. Tjetër rast që vjen pikrisht nga mungesa e monitorimit, është edhe fakti se institucionet e Republikës së Kosovës të audituara për shpenzimet në fushën e teknologjisë e informacionit nuk e kishin një regjistër të plotë të projekteve dhe investimeve që kishin bërë në fushën e IT-s për periudhën 2015-2018. Po ashtu, një pjesë e shpenzimeve ishin regjistruar me kode ekonomike tjera, jo adekuate, gjë që e ka vështirësuar identifikimin e sakt për shpenzimet e bëra në këtë fush. Tjetër rast është edhe ai kur thesari investon mjete në vlerë prej 35.600 euro për blerjen e sistemeve të alarmimit pa koordinim me nivel të ministrisë. Dhe si përfundim, investimi në këto pajisje ishte bërë pavarësisht fakti që këto pajisje tashmë ekzistonin në qendrat dhe kabinetet për të cilat thesari kërkonte. Duke marë parasysh rëndësin që ka organizimi dhe investimi teknologjisë e informacionit në institucionet publike, është e kuptueshme që nevojitet koordinim në mes të ASHI-së dhe institucioneve të Republikës Kosovës, si dhe nevojitet angazhim në adresimin sa më të shpejtë të çështjeve që kanë të bëjnë me strategjinë, planin e veprimit dhe organizimin e investimeve në fushën e teknologjisë së informacionit. Dhe këtu ka edhe diçka mjaft të rëndësishme që ndërlidhet edhe me reformën e administratën publike. Qytetarët tanë ka nevojë për thjeshtësim të procedurave në administratën publike sa i përket ofrimit të shërbimeve. Është evidente që kanë munguar politikat e qarta të digitalizimit të shërbimeve dhe është evidente se avancimi këtij shërbimi do të gishte ndikim të madh në ofrimin e shërbimeve publike për të gjithë qytetarët. Faleminderit. Tash në emër të PDK-s, deputeti Fadil Nura. Faleminderit, kryetar, kolegë të nderuar, cilësinë e antarit Komisionit për mbishyrjen e financave publike, rekomandimet e dhona, si të tilla janë të harmonizuara brenda Komisionit, të cilët janë të nxjerra nga auditimi i performancës mbi organizimin dhe menaxhimin e investimeve të teknologjisë së informacionit në institucionet publike, Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike i përkrasit e tilla. Faleminderit. Faleminderit. Tash në emër të Lidhjes Demokratike, deputeti Armen Zemaj. Po, kryetar, edhe grupi parlamentar i LDK-s i ka shqyrtu këto rekomandime. Ajo që ka është teksuar dhe si pjesë e raportit auditimit të performancës, mendoj që janë një interes të veçantë që të ketë avancim, si dëmos në menaxhimin e investimeve të teknologjisë informacionit, këto që ne e dëshrojmë në institucionet tona publike. Kështu që do t'i përkrahim, pak ishte për të çuditur se si deputetet e vetëvendosjes nuk kërkuan spaku shkarkim më shumë apo ngarkim të megabajt ose ndonjë gigabajt. Mirë, tash nga grupi multietnik, fjallën e ka kryetar i grupit, Tenis Kervan. Faleminderit, kryetar. Duke pas parasysh rëndësin e organizimit e investimeve teknologjisë, si grup parlamentar, përkrojmë rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike. Mirë, tash fjallën nga Lëvizja Vetëvendosje e ka deputetja Mirlinda Sadiku. Përshëndetje kryetar i parlamentit, urime dhe dita parlamentarizmit, gjithashtu gjithë kolegve. Ne kemi shqyrtu këtë raport dhe është një fakti pamohushëm se sot për të siguru një qeverisje të mirë, transparente, efikase në funksion përmirësimit të jetës qytetarëve, rol të rëndësishëm luan edhe teknologjia informative e cila gjithashtu ka zbatim edhe në çdo fushë të jetës. Sa për një urinë e kolegve, zyra kontare auditimit ka audituar Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik,
Agjencinë e Shoqërisë së Informacionit, Ministrinë e Financave dhe Doganat e Kosovës, Administratën Tatimore, Ministrinë e Punëve të Brendshme me Agjencinë e Regjistrit Civil, Komunën e Pezë dhe Komunën e Prizrenit, që ka do të në nivel lokal dhe në nivel nacional kemi një mostër mjaftë reprezentative që na fletë shumë se sa janë të organizuar në aspektin e teknologjisë informative institucionet tona. Si pas raportit auditorit i publikum në majtë të vitit 2020, del në pas se përgjatë vitet 2015, 2016, 2017 dhe 2018, janë raportuar shpenzime në fushën e teknologjisë informative në vlerë 21.544.000 euro, ndërsa shpenzime në fushën e teknologjisë nga të gjitha institucionet publike ka arritur në shifën në mbi 29 milion euro. Dhe atë niveli qëndror 25 milion, kurse niveli lokal 3.800.000. Shtrohet pyetja, si qëndron puna në institucionet publike nëse shikohet vlera e lartësekur e investimeve në institucione sa i përket teknologjisë informative. Si pas këti raporti, rezulton edhe ka dalë në pa shumë të gjetura dhe shumë mangësi qoftë në nivel nacional, qoftë në nivel lokal. Ajo që ka është brengose, e kemi thënë edhe në komision, drejtuar tek institucioni i cili duhet të menagjoj dhe është i thirrur të menagjoj në aspektin e teknologjisë informative dhe harmonizimin qoftë në aspektin lokal dhe atë nacional, është se fatkeqësisht në vitin 2016 kemi vetëm një draft strategji e cila asnjëherë nuk e ka marrë dritën e gjelbërt për të miratuar. Prandaj vlen të theksohet se mungesa strategjisë edhe ka kontribu në mos bashkëpunimin e duhur në mes të institucioneve dhe po ashtu raportimi i tyre për investime në teknologji ka mungu dhe si rjedhoj e kësaj, institucionet publike kanë bërë edhe projekte paralele, por edhe kosto shtes për bugjetin e shtetit. Për me tepër, institucionet publike kanë hyrë edhe në investime pa bë identifikimin e nevoja për projekte, pa analizat fizibilitetit dhe zhvillim projekte, si dhe pa hulumtim të çmimeve të tregit. Po ashtu, ka edhe munges teksuar të bashkëpunimit në mes të ministrive në shfrytëzimin më optimal të infrastrukturës e teknologjisë, e cila ka shkaktu dhe ka rezultu me shfrytëzim jo optimal të pajisjeve të teknologjisë, menaxhim jo të mirë të shërbimeve, si dhe të rritjes së shpenzime financiare. Po ashtu vlen të theksohet se nuk ka regjistër që është mjaft shqetësuese, nuk ka regjistër të projekteve të teknologjisë, qoftë në nivel shtetëror apo edhe në nivel të organizata buxhetore, ku mungesa një regjistri të tillë të plot krijon edhe shpenzime shtesë dhe mundson identifikimin jo të sakt të institucioneve, qoftë nivelin lokal, qoftë ato nacional, për nevojat e investimeve. Konkurrueshmëria e tregut në aspektin privat është shumë konkurruese dhe një gjë të tillë e kemi reflektuar edhe në rekomandimin që e kemi dhënë lidhje me tek ligji i pagave, sepse imagjinone Agjencia Statistika të Kosovës ka hapur konkurs jo më pak se 4 herë, mirë po ka mungesë të njerëzve të cilët dëshirojnë të aplikojnë për atë punë. Prandaj ne kemi dhënë si rekomandim që te ligji pa gav të kiet parasysh stafi i teknologjisë informative, sepse sektori privat po na i merr punëtorë që punojnë në teknologji informative në institucionet tona, domethënë dhe ka një mungesë shumë të madhe. Imagjinoni, Agjencia Statistika e Kosovës merret me statistika që i shërbejnë edhe qeverisë për të hartuar edhe politikat qeverisë. Nuk është tepërt, madje të thuhet, se si pas barometrit të teknologjisë informative në Kosovë, të shoqatës e cila merret me hulumtim në këtë fush, thuhet se 74% e kompanive kosovare të teknologjisë informative eksportojnë produktet ose shërbimet e tyre jashtë vendit, po ashtu e njëjta kompani paraqet sfidë për këtë sektor edhe përgatitjen e kuadrove dhe se llogaritet që Kosova ka nevojë për 1500 deri 1800 punëtor për sektorin e teknologjisë informative. E që kjo do të shërbente, domethënë edhe për Ministrinë e Arsimit për hapjen e profileve të reja dhe të furnizohemi tregi me kuadra. E kom cek edhe ma heret që shumat e mdha të investuar në teknologjinë informative në për institucione, por edhe mungesa e strategjisë që e cek a ma heret, koordinimi adekuat i për cilu me kosto financiare është i domosdoshëm. Për ta ilustruar më smiri këtë fakt, do i përmendu dy shembuj. Në vitin 2020, kur u shfaq pandemia në qeverin Kurtinje, ishte sfiduse
dhe këtë kanë konfirmu edhe ministri asaj kohe, që brenda institucionet të moshtit nuk ishte kapacitetet e teknologjisë për organizimin e mësimit. Prandaj, ministria dhe ministria përkatëse në atë kohë është dashur të gjej forma dhe të kërkojnë ndihmë nga sektori privat, prandaj shtrohet pyetja. Si ka mundësi që sektori privat ka pas kapacitete, ndërsa sektori publik, ani pse janë investuar me miliona euro, nuk ka pas kapacitete. Ndërsa në Ministrinë e Bujqësisë administrohen grante dhe subvencione në bujqësi në vlerën prej 50 milion euro çdo vit, mirë po sistemi operohet edhe është i stërvjetruar qysh nga viti 2019 dhe një gjë të tillë na ka konfirmuar edhe ministri zoti Peci, që është ky sistem lehtë i manipulueshëm i cili daton domethënë qysh në vitin 2019 dhe nuk është bërë një rifreskim i këtij aplikacioni. Prandaj duke parë që po flasim për institucione të cilat edhe kontribuojnë në buxhetin e Republikës Kosovës me të hyra buxhetore, siç janë dogana, administrata, siguria në Ministrinë e Punëve të Brendshme, ekzekutimi dhe menaxhimi i pagesave nga Ministria e Financave, është koha e fundit që të bëhet strategji nacionale e që përgjegjësi si institucion është ASHI-ja, të rritet siguria e ekzekutimit të pagesave, të punohet në institucionet shtetërore të kenë në pronësi kodet burimore, të gjenden forma ligjore dhe financiare që të stimulojnë punëtorët të cilët punojnë në departamentin e teknologjisë, sepse ashtu siç e potencioi raporti i auditimit, edhe duke i dhënë edhe rekomandimet e veta, është i një rëndësie shumë të veçantë, sepse teknologjia informative, trendi i zhvillimit është shumë i shpejt edhe duhet përcidhet edhe me kosto financiare, sepse kështu do të menaxhohej edhe më mirë paraja publike. Faleminderit. I fundit për të diskutuar lidhur me këtë pikë, deputeti i vetëvendosjes, Agon Batusha, e ka fjallën. Përshëndetje, nderuar kryetar, të nderuar kolegë dhe të nderuar qytetar. Raporti auditimit të performancës për organizimin dhe menaxhimin e investimeve në teknologjinë e informacionit në institucionet publike është raport që ka analizuar apo audituar një pjesë të vogël të institucioneve të Republikës së Kosovës. Të gjetura tregojnë një realitet që nuk është vetëm brenda këtij sektori, por është pothuajse në çdo sektor të institucioneve publike. Fjalët më të shpeshta në këtë raport janë mungesë strategjie, mos planifikim, duplifikim i aktiviteteve apo punëve, mungesë kapaciteteve e shumë çështje të tjera. Në Republikën tonë, përkatësisht në institucionet tona publike, është bërë praktikë që të punohet në bazë të dëshirave të një zyrtari, pra thënë më mirë ad hoc. Puna institucioneve të një agjencie apo organizate shtetërore duhet të bazohet në analizë, planifikim dhe zbatim. Të gjithë zyrtarët publik, sidomos udhëheqësit e departamenteve, bashkë me gjithë politikanët që marrin pozita shtetërore, do duheshin të dinin që alfa dhe omega e menaxhimit shtetëror është planifikimi dhe ndarja e zbatimit të një politike në faza deri në realizimin e plot të saj. Këtu nuk duhet asesi të përjashtohet edhe krijimi mekanizmave për monitorimin apo mbikëqyrjen e realizimit dhe përmbushjes së objektivave të paraprara me projektin e caktuar. Pra kjo është baza e bërjes së politikave. Por si që shohim në raportin e auditimit, institucionet tona kanë punuar pa bërë planifikim strategjik, pa miratim të planeve të punës, pa koordinim të mirë fillë ndërmjet veti, pa analizë paraprake të qëndrueshmërisë apo fizibilitetin të një investimi, pra sa mund të jetë i suksesshëm një investim, dhe mbi gjitha nuk ka vlerësim të çmimeve të tregut, gjë që sipas të dhënave preliminare ka mundësi që janë paguar më shtrejt pajisjet se sa në të vërtetë janë në treg. Ky raport pra përfshin vitin 2015, 2016, 2017 dhe vitin 2018 dhe kemi pa që në gjitha institucionet e nivelit qendror dhe ato lokal që janë audituar, janë investuar
Në fakt, në përgjithësi janë investuar 50 milion euro në teknologji të informacionit, por që shuma mund të jetë më lartë për arsye që disa raste ka pasur keq klasifikim gjatë planifikimit buxhetor. Thënë me sa kanë investuar në teknologji të informacionit, ndërsa kanë klasifikuar si pajisje tjera, shërbime kontraktuese tjera dhe shumë zëra tjerë me tituj tjerë buxhetor. Përveç investimeve në këtë sektor, në këto 4 vite që janë audituar, janë krijuar 100 aplikacione apo programe që do t'i shërbejnë institucioneve rrjedhimisht qytetarëve. Se sa janë efikase dhe sa ju shërbejnë të vërtet qytetarëve këto aplikacione apo këto investime, mbetet të bëhet një analizë apo kjo pyetje mbetet të shtjellohet tutje sepse shihet qartë në këtë raport që ka mangësi në sistem dhe shpeshherë qytetarët nuk marrin shërbime që presupozohet t'i marrin nga këto aplikacione apo teknologji që shteti ka investuar. Pra ka raste ku teknologjia investuar më shumë nuk punon se sa punon dhe ka aplikacione të cilat qytetarët nuk mund të kyçen apo nuk funksionojnë. Raportet auditorit analizojnë rastet caktuara, pra nuk merren me se cilin projekt apo me se cilin tender, apo me se cilin rast veç e veç. Madje në rastin që po diskutojmë, nuk janë audituar të gjitha institucionet. Nga 38 komuna që i ka Kosova, vetëm 2 janë audituar dhe raporti vetëm është i tmerrshëm. Pra mendoni sikur auditimi të bëhej në gjitha komunat, sesa i keq do të dilte. Kosova është kampione sa i përket kualitetit dhe kuantitetit të resurseve humane në fushën e teknologjisë së informacionit. Sipas raportit, Agjencia e Shoqërisë së Informacionit përballet me mungesë të resurseve, por përballet gjithashtu me lëshim të vendit të punës nga të punësuarit. Kjo tregon edhe një element tjetër të cenueshmërisë së sistemit tonë shtetëror, për shkak se nuk është atraktiv për profesionistët. Ky fakt duhet të jetë shqetësues për institucionet tona dhe duhet të adresohet. E çuditshme është që Agjencia e Shoqërisë së Informacionit ka mungesë stafi, ndërsa në përministri ka duplifikim të punës. Pra dy apo më shumë persona kryjnë të njëjtën punë. Po ashtu mungesa stafit dhe planifikimit të mirëfillt ka bërë që sistemi i teknologjisë së informacionit, rrjedhimi i sistemit dhe i të dhënave të qytetarëve të varet nga operatorët ekonomik. Gjë që shton pasigurinë e sistemit e bën të cenueshëm e kjo është në kundërshtim me vetë konceptin e shtetit. Investimet në teknologjinë e informacionit të vetmin qëllim kanë lehtësimin e qasjes së qytetarëve në shërbime, të ndihmojnë institucionet në punën e tyre, të rrisin transparencën dhe mbi gjitha të modernizojnë shërbimet e institucioneve tona. Por me këto të gjetura, që fatkeqësisht të tilla të gjetura janë pothuajse në secilin institucion shtetëror, tregojnë më së miri se si është qeverisur me vendin tonë. Milionat shpenzuara e që rezultatet si shihet lënë shumë për të dëshiruar. Le të marrim masat e nevojshme që të gjetura të auditorit të adresohen drejt dhe sa më shpejt. Ne i kemi humbur 2 vjet që nga publikimi i këtij raporti, pra ky raport është publikuar në vitin 2019 dhe ne jemi duke diskutuar në vitin 2021. Prandaj le të mos humbim më shumë kohë dhe të punojmë që raporti për vitin 2021 të jetë më pozitiv, rrjedhimisht investimet në teknologji të jenë të planifikuara, të dizajnuara mirë si politika, të ketë monitorim dhe që të ndrojë shmëri. Faleminderit. Mirë, ka përfunduar diskutimi edhe lidhur me këtë pikë. Hym tash në procesin e votimit të rekomandimeve. Të pranishëm janë 69 deputet. Kush është për këto rekomandime? Kush është kundër? Kush abstenon? A mund na jap një rezultatin?
Në ndërkohë kanë ardhur në sallë edhe dy deputet, kështu që me 71 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, konstatoj që kuvendi i miratoi rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike për raportin e auditimit të performancës lidhur me organizimin dhe menaxhimin e investimeve të teknologjisë së informacionit në institucionet publike. Tash të nderuar deputet, kalojmë në pikën 9, që është formimi komisionit ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të bordit për ankesa të mediave. Kryesia e kuvendit në mbledhjen e mbajtur më 18 qershor ka kërkuar nga grupet parlamentare të kuvendit që t'i propozojnë deputetet për kryetar, zëvendëskryetar dhe antar të komisionit ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të bordit për ankesa të mediave. Grupet parlamentare tashmë na i kanë dhënë emrat të cilët i ngarkojnë me përgjegjësi në propozitat e ndryshme, duke filluar prej kryetarit e deri te antarët e këtij komisioni që do t'i kenë në përbërje, kështu që ndoshta unë vetëm t'i lexoj emrat e tyre. Nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje, Valon Ramadani, zëvendëskryetari i parë, antarë të tjerët janë Darsa Kica Xhelili, Niazir Saku, Besim Muzaqi dhe Fitim Haziri. Nga Partia Demokratike, kryetar i këti komisioni është Mërgim Lushtaku, kurse Floret Zeynullahu është antare. Grupi parlamentar i LDK-s e ka propozuar deputetin Besian Mustafa për antarë, si dhe grupi parlamentari listës sërbe e ka zëvendëskryetarin e dytë, e ky është Igor Simic. Grupi parlamentari AK-s e ka propozuar deputetën Time Kadriaj për antaret këti komisioni, kurse grupi multietnik e ka propozuar deputetën Samra Iliazi për antare. Zoti Zemaj, po e shoh që e ke kërku fjallën, a ke të shtosh diçka? Regjia ja ka lënë fjalën deputetit Zemaj. Faleminderit. Një ndryshim të lutem në emër të grupit parlamentar të LDK-s. Po? Propozojmë antarin e komisionit deputetin Agim Veleu. Nuk të dëgjova mirë për propozimin. Deputetin Agim Veleu e propozoi. Deputeti pro Agim Veliu, sipas propozimit të LDK-s, e zëvendëson deputetin Besian Mustafa, pra të heqet Besiani dhe të zëvendësohet me deputetin Agim Veliu. Mirë, tash sipas kësaj përbërje, të cilën e lexova dhe e cila është propozimi zyrtar i grupeve parlamentare, procedojmë me votimin. I lutem deputetët që me ngritje dore të deklarohen për formimin e këtij komisioni ad hoc. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj që me 77 vota për, asnjë kundër dhe me asnjë abstenim, kuvendi e formoi komisionin ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të bordit për ankesat mediave. Ngarkohet komisioni ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të bordit për ankesat mediave që të veprojë në përputhje me ligjin 04L24 për komisionin e pavarur të mediave dhe kuvendit ja paraqes raportin me rekomandime. Dhe kalojmë në pikën e fundit të kësaj seance, që është propozim rezoluta nga debati parlamentar në lidhje me situatën ekonomike si pasojë e pandemisë COVID-19. Të nderuar deputet, ju njoftoj se diskutimet në lidhje me debatin e kërkuar kanë përfunduar në seancën plenare të mbajtur me 14 qershor,
Propozuesi ka kërkuar që teksti i propozimit rezolutës të harmonizohet me grupet parlamentare dhe pastaj të vendoset në votim. E ftoj nënkryetarin e kuvendit, zoti Bedri Homza, që ta paraqes tekstin e propozim rezolutës. Urdhëroni zoti Homza, fjala. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar deputet, duke u bazuar në gjendjen ekonomike në Kosovë të krijuar nga pandemia dhe vonesat në veprimet e qeverisë, duke u bazuar në gjendjen ekonomike dhe humbjet cilat i ka pas sektori privat dhe të punësuarit në sektorin privat, gjendjen e rënduar të kategorive si që janë pensionistët dhe kategorive në asistencë sociale dhe profesioneve tjera si që janë punëtorë shëndetësorë, arsimi, policia, dogonat, administratat tatimore Kosovës, ne si grupë parlamentar kemi kërkuar debat për këtë qështje. Debati ka ndonë Kuvendin e Republikës Kosovës, e kemi propozuar një draft rezolut, cilën deputete Kuvendit e kanë para veti dhe iftoj që të njëjten të votojnë. Faleminderit. E dëgjuat pra propozimin e zotit Homza në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Tash do të hyjmë në procesin e votimit, i ftojmë të gjithë deputetët që të kthehen në sallë, të zënë ulset e tyre. Kush është për këtë rezolutë? Kush është kundër? Kush abstenon? Atëherë konstatoj se me 14 vota për, 59 vota kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi nuk e miratoi rezolutën e propozuar nga parashtruesi kërkesës për debat parlamentar. Ky është edhe momenti kur i mbylli punimet e kësaj seance. Miru pofshim seancën e radhës.